Me regjin nga fatosbërisha të martë mbrëma në teatrin profesionist Bekim Fehmiu është shfaqur premiera Armiku i popullit nga Henrik Ibsen dhe ky versioni dramës së Ibsenit është ripërpunuar nga një autor i madh, dramaturgu amerikan Arthur Miller. Ishte të buar një numër i madh i artëdashtëve për të përcjellur këtë dramë, e me emocionuari ishte vëllai i aktorit Prizrenas Arsim Fehmiu, i cili u shpresë në këtë mbrëmje, filloi një epokë re e teatrit të Prizrenit me emrin e Bekim Fehmiut. Sipas tij, Prizreni si qytet e ka merituar këtë emër të madh. Me këtë mbrëmje filloi një epokë re e teatrit të Prizrenit me emrin e Bekim Fehmiut, vllau ton, djali të familjes Fehmiu, shoki shumë njerëzve dashamirë të artit dramatik e kinematografik. Ma mërmenja, ai që i ka propozu, ideja të cilit është përpunu dhe pakzu teatri i Prizrenit. Prizreni si qytet e ka meritu, gjdo herë, prej lidhës parë të Prizrenit e këtej. Prandaj, urime e jetë të gjatë teatrit, qytetarve të Prizrenit, qytetarve të Kosovës e marë shqiptarisë. Fetah Paçarizi, drejtori i teatrit të qytetit Bekim Fehmiu në Prizren, me këtë rast tha se është premiera e parë me emrin e ri të teatrit ton, emrin e ikonës së teatrit dhe filmit Bekim Fehmiu, dhe jam i lumtur që arritëm të finalizojmë shfaqjen pas një periudhe të shkurtër, por shumë intenzive të punës. Besoj që është një premierë e radhës ton pa ashtu suksesshme sikur edhe të tjera që kanë qenë. Vërtet, nuk kemi mujt me folë për para se me ndodhë kjo, po nga reagimi publiku dhe pashë vërtet kemi bo një pun të madhe. Unë e vlerësoj vetëm punën, do më thonë, të gjithë ekipes që ka qenë ekipë për 20 vetave, një mundim, një punë intensive dhe kjo është më rëndësi. Do më thonë, po publiku është taj që e dha verdiktin e fundit dhe vërtet e pëlqeu shfaqjen, për këtë jam mëse i bindur. Regjisori Fatos Berisha deklaroj se është një nga veprat që ka pasur dëshirë gjithmonë, ti punoj dhe sonë të është dëshmuar, puna nga publiku Prizrenas, ku pat një interesim mjaftë të madhë, duke të cituar se Armiku i popullit është një ndër dramat më të fuqishme që fletë për keqpërdorimin e asaj që quhet interesi publik. Po, gjdo shfaqe është sfidën veti, kur keni tekstil që është një nga kryeveprat e dramaturgjisë botërore, është një përgjithësi e madhe. Në anën tjetër është edhe një lehtësim i madh sepse teksti i mirë nuk të lejon shumë me ushmang, shumë me dështu, nëse mund të them ashtu. Por gjithsesi është një shfaqje shumë voluminoze që ka shumë aktor, kërkohet shumë disiplinë e madhe. Po në teatri i Prizrenit tashmë me emrin Bekim Fehmiu, pra, na i ka fut gjitha kushtet logjistike, teknike edhe artistike për me realizu këtë shfaqje, andaj falënderoj shumë të teatrin e Prizrenit, drejtorin Paçarizi për ftesën dhe mundësin që ma ka dhonë që edhe përkrahjen personale që ma ka dhonë mu në lidhë me gjitha kërkesat e mija që i këm pas artistike, teknike për me ndërtu këtë shfaqje. Një nga bashkëpunëtorët më të ngushtë të aktorit Bekim Fehmiu, Milazim Saliu, u shpreh mjaft i kënaqur që më në fund teatri i Prizrenit e mori një emër të merituar dhe vlerësoi lart këtë premierë. Ma në fund, një premierë normale me një teatr normal me emrin e të madhit Bekim Fehmiu. E meriton Prizreni, e ka meritu Prizreni dhe ma në fund e mori Prizreni. Po da ka da do të asgjerojmë në gjithë Kosovën. Gjithë Shqiptarinë ku ka teatra e kinema do të mundohem të emrojmë Bekim Fehmiu. Në shfaqje kanë luajtur aktorët Shpetin Selmani, Gjevdet Doda, Afrim Kasapolli, Afrim Muçaj, Alban Qela, Alban Krasniqi, Zan Duraku, Hajato Qila, Alban Morina, Edona Sopaj, Rifat Smani, Ernest Malazogu, Fetah Paçarizi, Adhe Kasapolli, Zgjem Baraliu dhe Abdullah Zogaj.